أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sot në mëngjes kemi falur edhe namazin e Bajramit, edhe po sot kemi edhe Gjuman. Kur Bajrami dhe Gjumaja bashkohen, kemi një porosi ose një udhëzim të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që ata që dëshirojnë në vend të namazit të Gjumas mund të falin edhe namazin e drekës, pra u lejohet. Por njëkohësisht njëherë në një moment të tillë, në një situatë të tillë, profeti sallallahu alaihi wasallam tha, ne do ta falim Gjuman. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam e fali Gjuman. Prandaj Amir sahibit në dritën e kësaj porosie i thash që ata që dëshirojnë të falin namazin e drekës, le të falin namazin e drekës me xhamat edhe të mos e falin Gjuman. Dhe në këtë situatën e sotme në fakt edhe njerëzit nuk mblidhen në xhami, janë në shtëpi dhe në qoftë se janë të lirë mund të falin Gjuman edhe në shtëpi siç falin më përpara. Ose ata që nuk kanë mundësi mund të falin namazin e drekës, por ne këtu duke ndjekur modelin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam po e falim Gjuman këtu. Në kohën e Hazrat Kalifit të dytë të Mesihut të premtuar erdhi një situatë e tillë që ishte edhe ditë e Kurban Bajramit dhe ditë Gjumaje. Edhe në atë kohë shumë njerëz argumentuan që nuk duhet të falim Gjuman, duhet të falim vetëm namazin e drekës, dhe Hazrat Kalifi i dytë u dha një përgjigje të bukur duke thënë se ata që insistojnë të falin vetëm namazin e drekës, pra duke u drejtuar këtyre, tha sa bujar është Zoti ynë i cili na dha sot 2 bajrame, dhe në qoftë se dikujt i jepen 2 roti, pra bukë indiane e shishme, në qoftë se dikujt i jepen 2 bukë të tilla, ai patjetër do t'i marrë të 2, përveç se në qoftë se ka ndonjë vështirësi të veçantë që nuk i merr dot. Edhe prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka dhënë leje që ai që nuk ka mundësi edhe të falë namazin e drekës, tjetri nuk duhet ta qortojë atë. Kurse ka të tjerë të cilët duan të falin të dyja, edhe namazin e drekës, edhe namazin e Bajramit, edhe namazin e Gjumas, atëherë tjetri nuk duhet i qortoj as këta, duke thënë se nuk pas kanë përfituar nga lehtësia e dhënë e profetit sallallahu alaihi wasallam. Lehtësi është, por vetë veprimi i profetit sallallahu alaihi wasallam tregon që ai e fali Gjuman.
Prandaj, siç u thash, edhe ne do të falim xhuman, por do ta mbaj një hutbë të shkurtër. Edhe për hutbën e sotme kam zgjedhur disa citime nga Hazret Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, në të cilat ai tregon qëllimin e ardhjes së tij. Duke u drejtuar antarëve të xhamatit, tregon vullën e profetëve, të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe statusin e tij, dhe duke treguar se ai ishte profeti i gjallë. Ai është profeti i gjallë, është një citim shumë i bukur, dhe ku ai tregoi edhe pozitën e lartë të profetit sallallahu alaihi wasallam. Kundërshtarët tanë na akuzojnë që ne, maazallah, duke besuar Mesiun e premtuar alayhi salatu wasalam, pas kemi ulur vlerën profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këta kundërshtar po kalojnë ligje në për kuvende, për shembull në kuvendin e Pakistanit, dhe po mburren se ja shiko si ja kemi ngritur pozitën profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra ata si ja kanë ngritur pozitën profetin sallallahu alaihi wasallam, duke sankcionuar një ligj që çdo kush që do të shkruajë emrin Muhammed, do të shkruajë ngjitur me emrin Muhammed, do të shkruajë edhe vula e profetëve. Në qoftë se zemrat e tyre me të vërtet ndjekin modelin e profetit sallallahu alaihi wasallam, do të ishte e lavdishme, por veprat e tyre tregojnë të kundërtën. Tregojnë që ata janë kilometra larg nga modeli i profetit sallallahu alaihi wasallam. Në qoftë se do të ktheheshim në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe pra këta njerëz do të ndiqnin mësimet e tij, atëherë muslimanët sot nuk do të luftonin muslimanët e tjerë, përkundrazi do të nxitoheshin për të pranuar imamin i cili ka ardhur në shërbim të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këta mburren se duke kaluar ligjin se duhet të shkruajnë patjetër vula e profetëve bashkë me emrin Muhammed, pas kanë bërë një shpikje të madhe, edhe pas kanë ngritur pengesë të pakapërcyeshme në rrugën e ahmedianëve. Këta mendje letë nuk kuptojnë që pikërisht ahmedianët e kuptojnë më së miri pozitën e lartë të vulës së profetëve. Edhe këtë bot kuptim na dha vetë Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam. Fuqia që ka në fjalët e Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, këta as nuk mund t'i qasen asaj. Ai me çdo vepër dhe me çdo fjalë të tij tregoi dashurinë e pakufishme ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe ndaj vulës së profetëve. Dhe këta as nuk mund ta imagjinojnë dot atë. Në lidhje me këtë, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam ka thënie të panumërta. Sot do t'ju paraqes 2-3 si shembuj, duke treguar qëllimin e ardhjes së tij dhe duke treguar përparimin e xhamatit të tij. U drejtohet kundërshtarëve edhe thot Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, unë kam 2 qëllime për cilat kam ardhur: për muslimanët që ata të ndjekin takvan dhe pastërtinë e vërtet, ata të bohen musliman të cilët dëshiroj Allahu që ata të bohen, duke ndjekur siç duhet rrugën e Zotit, dhe gjithashtu edhe për të krishterët që ata ta thyen kryqin dhe Zoti i tyre i sajuar të zhduket dhe bota të mblidhet tek Zoti i vetëm, pra tek njëshmëria e Zotit. Dhe këta më kundërshtojnë duke parë pikërisht këto 2 qëllime. Ata duhet të dinë se një punë që niset nga hipokrizia ose nga papastërtia e kësaj bote, ajo vetvetiu do të shkatërrohet. Pra Mesiu premtuar Islam thotë që nëse unë kam në zemër në një hipokrizi, në një papastërti, nuk do të kem fare bekim prej Zotit. Madje
së shpejti do të shkatërohem, thot Mesihu premtuar Islam. Thot Mesihu premtuar Islam, vallë, a fiton ndonjëherë gënjeshtari? Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab, thot Allahu i madhrishëm në Kur'an, që Allahu nuk e udhëzon atë që është shkelës dhe gënjeshtar. Pra thot Allahu i madhrishëm, inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Dhe Mesihu premtuar Islam thot që për shkatrimin e gënjeshtarit vetëm gënjeshtra e tij mjafton. Pra, kur ai është gënjeshtar, vetëm gënjeshtra e tij mjafton për shkatrimin e tij. Por një punë, thot Mesihu premtuar Islam, që niset nga Allahu i madhrishëm dhe nga lartësimi i madhështisë së tij, edhe një punë që është mbjell vetë nga dora e tij, ajo mbrohet nga engjëjt e tij. Kush mund ta shkatërojë atë? Pra, kjo është sfidë nga Hazrat Mesihu premtuar Islam. Ne shohim sot që sa më shumë që xhamati po kundërshtohet, aq më shumë ai po përparon. Mesihu premtuar Islam vion, mbani mend, në qoftë se xhamati im është një batakçilçë, ai do të ati do t'i fshihet edhe nam edhe nishan. Por në qoftë se ai është prej Zotit dhe patjetër që është, askush nuk mund të arëzojë atë dhe ai do të përhapet, edhe sikur e gjithë bota të bëhet kundërshtare e tij. Në qoftë se nuk do të më mbetet asnjë njeri, edhe do të ngelem vetëm unë, përsëri unë do të jem fitues. Unë nuk merakosem për kundërshtimet, sepse edhe këto janë të nevojshme. Nuk ndodhi asnjëherë që ndonjë i dërguar apo ndonjë i caktuar i Zotit të ketë ardhur në botë dhe bota ta ketë pranuar atë heshturazi. Sado i pastër të jetë njeriu, në botë ka njerëz që e qortojnë dhe e akuzojnë. Është bekimi i Allahut të Madhrishëm që përparimi i xhamatit ton po bëhet në mënyrë të jashtëzakonshme. Sot shohim që xhamati ynë po është përhapur në më shumë se 200 vende të botës. Pra, në kaq shumë vende ka njerëz të sinqertë që kanë pranuar, që kanë bërë bejtin e Hazrat Mesihut të premtuar Islam. Në atë kohë kur Mesihu premtuar Islam thoshte, ishin disa qindra mira ahmedian, por sot po kaq po antarësojnë në xhamat brenda një viti. Dhe Mesihu premtuar Islam thot që ky është qëllimi i themelimit të këtij xhamati, që njerëzit të dalin nga papastërtia e kësaj bote, të përvetsojnë dëlirsinë edhe të përngjajnë engjëve. Tani është detyra jonë që ne të plotësojmë pritshmërinë e Hazrat Mesihut të premtuar Islam, dhe kjo pikërisht është metoda më e mirë për t'ia mbyllur gojen kundërshtarit dhe për ta mundur atë. Duke treguar besimin e palëkundur të xhamatit të tij dhe bindjen e vërtetë ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Mesihu i premtuar Islam deklaron: sinqerisht ju them të vërtetën, duke u betuar në Allahun e lartësuar, që unë dhe xhamati im jemi musliman, dhe ne besojmë në profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe në Kur'anin e shenjtë, ashtu siç një musliman i sinqert duhet të besojë. Besoj me bindje që largimi qoftë një hap nga Islami e shkatron njeriu. Besimi im është që sado bekime që një njeri mund të arrijë dhe sado afrimi me Zotin mund të gëzojë, e gëzon vetëm duke pasur bindje të sinqertë dhe dashuri të përsosur ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Tani më nuk ka asnjë rrugë mirësie përveç rrugës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Po, është vërtet që unë kursesi nuk besoj se Mesihu të ketë shkuar fizikisht në qiell me trupin e tij dhe të jetë i gjallë atje deri më sot. Sepse një besim i tillë është fyerje dhe poshtrim ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Unë nuk mund të pranoj qoftë
për një çast të vetëm një qëndërim të tillë. Të gjithë e dinë se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë në moshën 63 vjeçare dhe varri i tij gjendet në Medinën e ndritur. Qindra mijëra haxhin shkojnë atje vit për vit. Tani, me qoftë se besimi në vdekjen e Hazret Isait është shkelje, si mund të bëhet një shkelje e tillë ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Pse për të thuhet se ai vdiq dhe u varros? Por duke u drejtuar kundërshtarëve thot, por ju këtë e thoni me gëzim. Ata që këndojnë me vludin me zë të bukur rrëfejnë ngjarjen e vdekjes së profetit dhe edhe para mohuesve e pranoni me mendje të hapur se profeti sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë. Atëherë nuk e kuptoj se pse ngrysni fytyrën dhe nxirrni syt për vdekjen e Hazret Isait alayhi salatu wasalam. Edhe sot në fakt disa sekte dhe hoxhallar që bëjnë zhurmë të madhe kundër vdekjes së Hazret Isait alayhi salam, kur ne themi një gjë të tillë, kurse ka nga ata të cilët e mohojnë kategorikisht ardhjen e dytë të Hazret Isait, por këta akoma janë duke pritur. Mesihu ibn Salam vion, nuk do të hidhroheshim nëse do të shfaqnit gjithë këtë kundërshtim edhe ndaj vdekjes së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, por me keqardhje ju e pranoni me plot zemër vdekjen e vulës së profetëve, të udhëheqësit të dy botëve, kurse atë që e quan veten jo të denj qoftë për të lidhur lidhjen e profetit sallallahu alaihi wasallam e besoni të gjallë dhe zemëroheni kur dëgjoni fjalën vdekje për të. Po të ishte i gjallë deri më sot profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk do të kishte asnjë pengesë, pasi është pikërisht ai që solli udhëzimin më të përkryer dhe të pashoq në botë dhe tregoi të tilla mrekulli që nga Ademi deri më sot askush nuk arriti të sillte shembullin e tyre. Sinqerisht ju them të vërtetën, bota dhe muslimanët në veçanti kanë nevojë më shumë për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam se sa për Hazret Isain alayhi salam. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është ajo qenie e bekuar që kur ndroi jetë sahabët u orientuan. Hazret Omeri radhiyallahu anhu ngrehu shpatën dhe deklaroi: ai që tha se ka vdekur profeti sallallahu alaihi wasallam, unë do t'ja pres kokën. Në këtë situatë kaotike, Allahu i madhrishëm i dha Hazret Ebu Bekrit një dritë dhe largpamësi të veçantë. Ai mblodhi të gjithë dhe mori fjalën, ndër të tjera u lexoi edhe ajetin: "Wa ma Muhammadun illa rasul, qad khalat min qablihi ar-rusul." Muhamedi është vetëm një i dërguar, dhe të gjithë të dërguarit para tij kanë vdekur. Tani mendoni vetë dhe më thoni se Hazret Ebu Bekri radhiyallahu anhu pse lexoi pikërisht këtë ajet ditën e vdekjes së profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe cili ishte qëllimi i tij dhe çfarë dëshironte të mësonte sahabëve të tjerë. Aq më tepër në një kohë kur të gjithë sahabët ishin mbledhur bashkë. Unë besoj fort dhe ju nuk mund të më kundërshtoni dot që sahabët kishin psuar tronditje të madhe nga vdekja e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe e konsideronin para kohe. Ata nuk donin as të dëgjonin lajmin e vdekjes së tij. Situata ishte kaq ekstreme saqë edhe një sahabi i shquar sikur Hazret Omeri radhiyallahu anhu nuk arrinte ta kishte veten nën kontroll dhe vetëm ky ajet do ta qetësonte dot atë. Këta sahabë, po të kishin ditur se Hazret Isai alayhis salam të ishte ende i gjallë, ata do të vdisnin për së gjalli. Ata ishin marrëzisht të dashuruar me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe nuk donin jetën e askujt përveç jetës së tij. Atëherë, si ishte e mundur që ata të shihnin përpara syve profetin sallallahu alaihi wasallam të vdekur e Hazret Isain alayhis salam të besonin të gjallë? Sepse vetëm pasi
Waledzoi Hazrat Abu Bekri radiallahu anhu këtë ajet, ata e kuptuan vdekjen e profetit sallallahu alaihi wasallam. Në atë kohë, sahabët këtë ajet e këndonin në rrugicat e Medinës dhe u duke sikur ai tu ishte zbritur pikërisht atë ditë. Hasan bin Thabiti thani e legji me këto fjalë: Kunta sawada li naziri fa amiya alayya an-naziru man sha'a ba'daka falyamut fa alayka kuntu hadiru. Ti ishe bebza e syrit tim, sot shikimi më është verbuar, tash le të vdes kushdo para teje, nga vdekja jote isha friksuar. Nga që ajeti i lartë përmendur tregoi se të gjithë kishin vdekur, edhe Hasani pohoi se nuk merakose më për vdekjen e askujt. Mbani mend, sahabët kurse si nuk mund të besonin dhe nuk mund të duronin ndonjë profet të tjetër të gjallë e profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam të vdekur. Në këtë mënyrë, ditën e vdekjes së profetit sallallahu alaihi wasallam, ky ishte konsensusi i parë i sahabëve të tij që ndodhi në botë, dhe ky konsensus dha vendimin e prerë edhe të vdekjes së Hazrat Isait alayhis salam. Pastaj duke treguar pozitën e lartë të profetit sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Imam Mehdiu alayhis salam pohon: ai njeri i cili nëpërmjet qenies së tij, atributeve të tij, veprave të tij, forcave të tij të pastra shpirtërore, tregoi modelin e tij të përsosur në mënyrë sa të fuqishme, aq edhe besnike, dhe u quajt njeriu i përsosur, pa lënë të mangët asnjë aspekt. Ai ishte i përsosur edhe në dije, edhe në vepra, edhe sipas kriterit të vërtetësisë, edhe sipas kriterit të qëndrueshmërisë. Atëherë ai u cilësua si njeri i përsosur. E pikërisht ky njeri i përsosur, profeti i përsosur, që erdhi me bekime të plota, shkaktoi ripërtritjen shpirtërore dhe kështu në dorën e tij u shfaq kiameti i parë në botë, sepse një botë e tërë e vdekur u ringjall me ardhjen e tij. Ky profeti i bekuar, vula e të gjithë profetëve, prisi i të dëlirëve, vula e të dërguarve, krenaria e gjithë pejgamberëve është Muhammed Mustafai sallallahu alaihi wasallam. O Zoti i dashur, dërgoi këtij profeti të dashur salavatet dhe mëshirën që nuk ja ke dërguar askujt tjetër qysh prej fillimit të kësaj dynjaje. Po të mos vinte ky profet madhështor në botë, nuk do të kishim asnjë argument për vërtetësinë e profetëve të vegjël siç ishin Yunusi, Ayubi, Isa i biri Merjemes, Malakia, Yahya, Zakaria e tjera. Ndonse që të gjithë ishin të dashurit e Zotit. Është mirësia e këtij profeti se edhe këta njerëz u konsideruan të vërtet në botë. Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa alihi wa ashabihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahu i madhrishëm na mundsoft i dërgojmë për herë salavatet të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam duke kuptuar pozitën e lartë të tij dhe ne të përulemi para Zotit më shumë se përpara. Kjo është metoda nëpërmjet së cilës ne mund të aprovojmë dashurinë për profetin sallallahu alaihi wasallam. Ta gdhendim atë në zemrat tona. Atëherë do të arrijmë të kthejmë përgjigjen e merituar edhe kundërshtarëve. Pra, veprat tona vetvëtiu do t'i kundërpërgjigjen kundërshtimit të kundërshtarëve. Allahu i madhrishëm na e mundsoft këtë gjë. साबित करेंगे और अपने दिलों में से बिठाएंगे तो हम मुखालिफिन की मुखालफत का जवाब दे सकेंगे, यानी हमारी अमली हालतें इन मुखालिफिन की मुखालफत का जवाब देंगी. अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक दे. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.